Bankat në vend janë të shëndetshme financiarisht, por në horizont mund të shfaqen rreziqe që prishin këto ekuilibra. Sipas Bankës së Shqipërisë, tre janë drejtimet ku mund të kërcënohet stabiliteti i institucioneve financiare. Ne shikojmë kryesisht rreziqet e kredis, rreziqet e likuiditetit dhe rreziqet e tregut. Tek rreziku i kredis shikojmë kryesisht raportin e kredive me probleme, i cili ka pësuar një rritje të lehtë gjatë periudhës. Rreziku i likuiditetit është gjendja e likuiditetit pra qitet e mirë. Aktivet likuide janë në nivele të bollshme. Tek rreziqet e tregut, zhvillimet kryesore kanë qenë tek rritja e normës interesit dhe te efekti që kjo mund ketë në bilancin e sektorit bankar. Në këto kushte, Banka Qendrore i rekomandon 11 banka tregtare të tregohen të kujdesshme në drejtim të ruajtjes së kapitaleve rezervë në raste rrezikësh. Në përgjithësi gjendja e sektorit bankar paraqitet e mirë, e qëndrueshme. Djeshmëria është rritur disi në krahasim me ushtrimet e mbarshme. Megjithatë, treguesit e kapitalizimit mbeten në nivele të përshtatshme. Megjithëse Banka e Shqipërisë shfrytëzon edhe një herë mundësinë për t'u kërkuar bankave që të jenë të kujdesshme ndaj zhvillimit të rreziqeve në veprimtarinë e tyre dhe që të punojnë në drejtim të fuqizimit të pozicioneve të kapitalit. Të dhënat nga Banka Qendrore tregojnë se fitimet e institucioneve financiare në vend për momentin po mbështeten gati tërësisht te kredidhënia. Të ardhurat nga interesat në arkun e muajve janar-qershor rezultojnë në 39.5 miliard lek nga 28.7 miliard në po të njëjtën periudhë kohore të një viti më parë, duke u zgjeruar kështu me 36.7%. Nëse për shkaqe të ndryshme kredimarrësit nuk do të arrinin të paguonin këstet mujore, atëherë bankat do të gjendeshin në vështirësi financiare, vlerëson Banka Qendrore.